Ky është treni nëntoksor në nenujor, nga Anglia në Francë, edhe gjithmonë bë shumë përshtypje se si e kanë ndërtu, do më thonë sa qa inxhinjerash që janë bota, për shembull, edhe bëjnë këtë lloj kryeveprash, kurse urën e Kuksit mezi e kanë marru për 5-6 vjet, me zor, që ashtu e shtremt. Po nejse, më bë shumë përshtypje, është një diçka fantastike për njerëzit për udhëtarët, sepse hypën në tren ti me makinë tënde, shkon nalesh atje në fund ku e ke caktume, edhe iku e muhabet, nuk ke punë mo me marsha me sene me gaz, veç rri aty, nuk lejohet me nez motori, kuptohet se nga gazrat e gjonat, edhe rrin atje bë muhabet, por rrin makinë. Se s'ke ku del, se s'ke dyqan as si gjo. Rrin makinë aty, bë muhabet, veç kujtes baterinë se të bjen nëse e lenez kështu ata Chelsea. Po për ndryshe ja këtu si kolomoq tu nejt, për smari.